Mirëmbrëma të nderuar shikues, do të diskutojmë mbrëmjen e sotme për shoqërinë shqiptare. Shpesh flasim në jargonin e përditshëm kush e ka fajin, politika apo shoqëria në këtë vend. Kanë kaluar 25 vjet dhe padyshim të dyja janë të lidhura me njëra tjetrën, por përgjegjësitë kryesore padyshim që i kemi ne. I ka shoqëria për të vendosur të ardhmen e saj. Kemi një rini e cila ka luhatjet në etapat të ndryshme pra të saj. Po për diskutuar më gjerësisht, kam tëftuar pedagogen e Marin Barletit, një emri njohur tashmë në vënd, zonjën Zamira Çavo, mirëmbrëma dhe falemderit, është kënaqësi. Sociologun e njohur zotin Gzim Tushi, mirëmbrëma dhe falemderit. Pedagogun e Universitetit Evropian Tiranës, zotin Klement Mile, mirëmbrëma dhe falemderit. Zonja Çavo, ju keni bërë një status në fakt, shoqëria shqiptare po jep shpirt, institucionet po japin shpirt, politika po jep shpirt. Është qike rëmë, me thëmë drejtën, se kur thua po jep shpirt, duhet ndërhyrje emergjente, o do t'a vdesësh fare, o do t'a shpëtosh, po mua më duket një realitet kë, dhe një realitet që agravohet nga dita në ditë. Një realitet që me dhimbje e pohoj, po që shikoj që janë bashkuar shumë njerëz me këtë perceptim, me këtë perceptim një hertimin. Pra, jemi vërtet që është politika e tillë, shoqëria është vërtet që po vdes, institucionet vërtet po vdesin, unë dhe po vdesin pak nga pak. Dhe tash ka vajtur në një limit ku nuk mban më ujë shoqëria shqiptare. Që do të thotë, kemi ardhur në 25 vjet me idenë shtrëmbur të gabuar të lirisë, kemi kaluar të tërkufit limitet e lirisë në kuptimin e vërtet fjalës, në mendimin tim jemi një shoqëri që të pamësuar me demokraci, po njëkohësisht jo vetëm të pamësuar me demokraci, po erdhëm në një moment ku edhe demokraci nuk e dinim, po dhe teknologjin e mësuam shumë shpejt, jemi në epokën e internetit, hymë në demokraci në epokën e internetit, edhe kjo nga ka bërë dyfish vulnerabël. Pse? Sepse duke e konceptuar gabim idenë e lirisë, thamë, hajde tashi, mund të themi çdo gjë, mund të bëjmë çdo gjë, pa regula, pa norma, pa etik, dhe pse gjithë bota fletë për etik, fletë për regula, fletë për norma, fletë për institucione. Ne nga ka ndalë duash dhe institucionet. Politika ka dalë, ka dalë, po dhe institucionet nga ka ndalë duash. Dhe shkakun atë ditë e mora nga disa emisione që kisha dy javë që i ndishja, me thonë drejtën. Dhe për para një jave bëra një status tjetër, bëra një thirje ju kolegëve të mi të medias. Dhe ju thash, bashkohuni në një javë pozitiviteti për Shqipërinë. Të mos themi më që të hapim gazetat që në mëngjes dhe të dëgjojmë ky u vra, ky vodhi, ky u kështu. Ata vjedhin vërtet. Sepse kështu është realiteti ynë. Pra vetëm një javë kërkova nga media të bashkoheshin në një frym pozitive, në një frym optimizmi. Jo, ma ishte e pamundur. Ishte e pamundur. Zoj Tushi, faj politikës apo i shoqërisë? Shiko, e para njerë të kemi të qartë idenë që ne kur flasim për shoqërinë, unë nuk kam shumë qefë që t'i përmbajemi koncepteve akademike ose koncepteve të përgjithshme, sepse termi vetë i shoqërisë është nocion abstrakt. Vetë shoqëria është e përbërë nga organizimet kryesore të jetës sociale, si që janë familja, shkolla, komuniteti, në i farë mëyre. Kur ato nuk kanë shëndetin e mirë bashkë me individin, atëherë do të thotë që nuk është i mirë dhe shëndeti i shoqërisë. Në një farë mënyre, shoqëria edhe është e lidhur me politikën, po ka dhe pavarësinë e saj nga zhvillimet politike. Jo domosdoshmërisht në mënyrë determinante, gjithçka që nga politika duhet reflektohet në shëndetin e shoqërisë, megjithëse natyrisht ka ndikimet e veta të padiskutueshme. Kjo është e para. E dyta, ne kur flasim për shoqërinë e sotshme, kam frikë se nganjëherë ndryshimet që po ndodhin nuk i kuptojmë ashtu siç duhet. Në fakt kanë ndodhur ndryshime jashtëzakonisht të mëdha në shoqërinë shqiptare. Kalimi nga një shoqëri e dikurshme, nga shoqëria kolektiviste, tradicionaliste, shoqëria me një humanizëm të zgjeruar, me një solidaritet më të madh, me lidhje më të forta të midis njerëzve për shkaqe të caktuara, ishte një shoqëri krejt tjetër. Dhe kalimi nga shoqëria supersociale, të themi superhumaniste, me lidhje me këto lidhje shumë të forta midis njëri tjetrit në shoqërinë sotshme, sepse ajo kishte element ideologjik, ishte një shoqëri që mbante një tutkall ideologjik fort njeriu të lidhur me njëri tjetrin dhe funksionimin e jetës sociale kishte të kontrolluar shteti, i cili ishte totalitar dhe kontrollonte gjithçka. Kalimi në këtë shoqërinë e sotshme të shoqërisë shqiptare në mënyrë të menjëhershme, sipas gjykimit tim në një epokë tjetër gati postmoderne, pa kaluar sa ç'duhet ato mekanizmat e shoqërisë moderne, ka krijuar një
turbulir së pari konceptuale, se që është kjo shoqëri. 25 vjetë nuk mësua ma nuk gjithë. I kemi mësuar, sepse nuk i kemi mësuar, sepse nuk i jemi përshtatur dhe së shkollaj të përshtatesh me kërkesat e reja. Një, Zamira tha pak për para, jo se është liria është e keqe, por shpërdorimi i liris, pra kalimi nga një shoqëri që s'te linë të fare të lirë në një shoqëri që ishte krejtësisht e kontrolluar në një shoqëri të lirë, pati dhe kjo pasojat e veta. Mirë, por çfarë ndodh? Ndodh që pikërisht kjo shoqëria e sotshme, liberale dhe individualiste, ndryshe nga e kaluare që ishte supersociale dhe totalitare, ka krijuar mungesën e kohezionit social, ka krijuar probleme që individi tash ka filluar të ndihet i vetë mjaftueshëm, spekulon me këtë lirinë, me faktin që shteti është më i butë dhe shteti demokratik është më i butë, shumë më i butë se shteti totalitar, po shtet ligjor nga ana tjetër. Pra, në një farë mënyre të gjitha këto kanë bërë që shoqëria të ketë një lloj neurotizmi, është një shoqëri shumë e atomizuar, tepër e fragmentuar, shumë e segmentuar, të gjitha këto janë procese që i përmbledh kalimi modern i shoqërisë, por amortizatorët social të shoqërisë shqiptare janë prishur dhe kjo ka bërë që njeriu vetë të ndihet në një gjendje të paqartë. Këto reflektojnë pasaj në unitetin e familjes, siç ju e dini, një nga qelizat që ka dobësi të mëdha në shoqërinë tonë është familja, e cila nga një çerdhe që duhet ishte e paqes sociale është bërë konfliktit, po kështu jeta komunitare dhe këne kaluam nga një shoqëri e bazuar në vullnetarizëm, tani në një shoqëri ku individi pothuaj nuk e pranon fare këtë lidhje sociale. Ky individ i vetë mjaftueshëm, individi që po fillon të izolohet, i dhën tepër pas suksesit, pas paras, pas arritjeve të tija, të cilat kërkon të jarë individualisht. Të gjitha këto kanë bërë që të kemi një lloj tronditje dhe unë them që duhet kuptojmë atë që është racionale në këtë ndryshim nga ajo që s'është e përshtatshme në këtë gjë. Unë nuk mund të pajtohem me faktin që shoqëria jonë po humbet tolerancën, po humbet frymën e kompromisit, po humbet krejtësisht humanizmin, krejtësisht disa elementë që janë të rëndësishëm për ta mbajtur atë dhe këto e kanë vënë në situatë vështirë. Mile, ju kishit bërë edhe një opinion të mapon se zgaboj, po e kishit lidhur me celularët, pra që po thuajse të rinia e ka mendjen te celularët, pavarësisht se ju nuk është se i preferoni shumë. Por kjo ishte, unë e lexova atë opinion dhe ishte shumë domethënës. Ajo është vetëm një nga, si thua, fenomenet që vëmë re sot në shoqërinë në cilën jetojmë. Si thua, prirja për të shkuar pas teknologjisë, duke kërkuar të gjitha, si thua, zgjidhjet aty, ndërkohë që teknologjia nuk mund të ofrojë zgjidhje për çdo gjë, domethënë. Shoqëria, unë do të thosha që shoqërinë duhet ta konceptojmë si komunikim. Si shumë e gjithë komunikimeve në traditën e sociologëve të njohur që përkufizojnë në këtë lloj mënyre. Tani vërtet abstrakte mund duket ashtu siç thot profesor Tushi, por dhe sigurisht që brenda shoqërisë mund të shohim edhe të gjejmë elemente edhe më konkret si familjet apo ku dihen organizatat e ndryshme të tjera. Dhe por unë do të thosha këtë gjë që ne nuk mund ta kundërvëm dot politikën dhe shoqërinë. Nuk mund të themi dot politika dhe shoqëria. Politika është brenda shoqërisë. Politika është politika e kësaj shoqërie. Nëse do ndryshoj shoqëria nesër, do ketë një politikë tjetër të sajën. Pra një nga mënyrat se si shoqëria manifeston vetveten është përmes politikës që ajo ajo operon. Dhe në këtë sens ne nuk mundet dot as t'i vëmë fajin njerës apo tjetrës. Unë do thosha këtë që nëse ka një primat, një diçka prioritare, nga e cila duhet filluar analiza dhe gjykimi ynë pastaj, është vetë shoqëria. Duhet të njohim mirë shoqërinë në cilën jetojmë, duhet të njohim strukturat e saj, proceset, kodet e ndryshme etj. Në mënyrë që të kuptojmë pastaj pse kemi këtë politikë. Pra unë do isha për ta thënë shumë shkurt. Ne shpesh bëjmë këtë gjë. Shpeshherë shpikim një moçal në kuptimin Shqipëria, i vëmë emrin, dhe themi që këto problemet tona i kemi vetëm ne. Dhe mendojmë se me që këto problemet janë lokale, janë tonat, si thua, atëherë edhe zgjidhjet mund të jenë ndoshta vetëm lokale, siç ka disa qasje politike të tilla që janë kundër globalizimit, kundër recetave të zgjidhjeve nga jashtë etj. Kjo është një qasje. Një qasje tjetër është për shembull ato grupime që thonë që po problemet si që kemi ne, i kemi vetëm ne, pra në tipike shqiptare e njësër problemesh. Problemet politike, pra, të kuptim. Ose problemet e shoqërisë quhen problemet që i kemi vetëm ne. Dhe thonë pastaj, mirë po, këto probleme i kanë zgjidhur të tjerët. I kanë zgjidhur të tjerët, shumë mirë. Kështu që le të kopjojmë. E marim të gashë. Dhe kopjojmë ato. Unë do të thosha këtë që, problemet ne nuk duhet i shtrojmë në rafshin lokal. Problemet që ne kemi, janë problemet përbotshme.
janë probleme gjithandej në botë, vetëm se janë të, si thua, përthyera kulturalisht dhe historikisht. Por po nuk arritëm të shtrojmë në mënyrë, le të themi, abstrakte problemet, si problemet të politikës, kudo që bëhet politik, për shembull, nëse kemi interesin për problemet e politikës, atëherë do jemi të paaft, mendoj, që të japim dot zgjidhje këtyre problemeve. Mua më duket se shumë shpesh ligjërimi është i mbingarkuar me element kulturor, historik, etnografik, gati-gati dhe antropologjik, do më dhënë që lidhen me Shqipërinë, dhe më duke se vetëm errësohet argumenti se sa qartësohet çështja. Zamira. Unë do të zbres në çik në teren më konkret debatin, sepse besoj që jemi përpara një publiku që interesohet të shikoj çfarë është realisht plag në shoqërinë tonë. Që do të thotë, para sa ditësh, po e nis me një shembull, qoftë më lejoni, ëh. Patjetër. Një kolegja ime, mësuese në një prej shkollave 9-vjeçare të Tiranës, më tha: "Të lutem, do vish tek unë të dëgjosh një takim me prindër të vajzave të shkollës 9-vjeçare, që kishte ajo, për problematikat që kanë." Sepse në të 4 klasat ku unë jap mësim, niveli është jashtëzakonisht i ulët. Nuk po gjej dot më konkurencën e dikurshme, nuk po gjej dot më frymën, motivimin që këta të shkëlqejnë. Vajta, kam ndënjur 2 orë në mbledhje atje, dhe dini cili ishte konkluzioni i prindërve? Që fëmijët thonë në përshpi, e pse të mësojmë? Mësojmë që të marim para. Pra mësojmë që të kemi një jetë më të mirë. Pra mësojmë që të kemi një të ardhme më të mirë. Kur fare mirë këtë të ardhme mund të bëjmë edhe pamësuar. Para mund të kemi dhe pamësuar. Bile mund të kemi nga 2 shpia, që ju prindrit tanë si keni. Mjaftojmë të bëhemi figurante në ekranet e televizioneve. Sepse modeli që ne ofrojmë, dhe mund të mos jemi dakord me këtë, po kjo është e vërtet, modeli që ne ofrojmë, është një model që nuk stimulon vlerën, nuk stimulon pozitiven. Dhe ky problem, ndoshta mund të jetë problemi mbar botës, problem i globalizmit. Po globalizmi bota e ka zgjidhur këtë me institucionet e veta. E ka zgjidhur dhe me traditën, e ka zgjidhur dhe me kulturën e trashëguar, e ka zgjidhur dhe me shtetin, e ka zgjidhur dhe me ligjin, e ka zgjidhur dhe me kurrikulën e shkollës. Ne çfarë po bëjmë? Ne kemi 25 vjet që endemi në kurrikulat e shkollës tonë, duke u munduar të japim këtyre adoleshentëve që tashmë përdorin, se nuk e thash kota të teknologjinë, dhe ka drejt kolegu që thot, teknologjinë e informacionit që rinë gjithë ditën në Facebook, e marin informacionin qarë do sande i këtej, të japin atyre dhe t'ju thonë, edukimi qytetari juaj është qartë hanin në mëgjes, si t'jeni të shëndetshëm, si t'kalonin vijat e bardha, dhe këtë ja bëjnë një 15 vjeçari të shekullit të 21. Prandaj dhe unë ngrëb problemin që them, ne si shoqëri nuk po harim dot të themi konvergojmë drejt vlerave që duhet i ketë një shoqëri. Nuk po harim të konvergojmë drejt institucioneve. Pra nuk po kemi... Kush duhet ta bëj këtë pra? Politika, shoqëria? Sigurisht që politika është e para, institucionet dhe institucionet janë të politikës, sepse kur i drejtojmë Amazon dhe i them, je një institucion që paguash me paratë e mia, të gjithëve. Pse nuk ndikon që programe të tilla televizive... Ma, të janë private, se mbalon do ti... Si, ka kode etike në gjithë botën, më thoni një vënd në botë, kur çfaqet të tilla janë para orës 9, duhet shpresësh orën 11 natës të shikosh veprimet. Nuk çalon e meta e këtij vendi nga media. E keni gabim shumë. Media është një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm që të bën publik modelin. Dhe modeli që ne japim adoleshentit të sotshëm është model negativ dhe çalon pikërisht nga kjo. Po ne harrojmë ç'a modeli japim? Japim modelin e rushfetit që e bën shteti. Atëherë do vim modelin e drejtësisë, e politikës, e bërjes votës. Kto janë gjitha? Institucionet gjitha. Unë them edhe një tjetër që në qofë se bëjmë konstatime për problemet e që ka këto patologjit që ka shoqëria shqiptare në gjithë aspektet dhe këto që po i thekson dhe Zamira në mënyrë enumerative dhe që janë edhe më shumë se aqë, domosdo, kanë vetëm ata, është aspekti i konstatimit dhe kjo është e vërtet. Domethënë, realisht shëndeti shoqërisë është përkeqësuar, është keqë.
disa fenomene janë të karakterit objektiv dhe thashe dhe njerë që duhet kuptojmë që rojmë në një epokë tjetër, është një shekull i ri, është një shoqëri e re, e transformuar krejtësisht, ka raportet reja midis individit dhe organizimeve të jetës sociale, midis individit dhe shoqërisë në tërësi. Nuk është më ai, nuk kemi më atë shoqërinë e madhe dhe individin e vogël, po gati kemi këtë individin e madh dhe shoqërinë duhet jetë që duhet jetë normale. Ky është progres. Ky në thelb është progres. Shiko, pavarësisht se çfarë japin ekuacionet sociale në realitetin tonë që her pas here janë kontroversal dhe japin efekte enorme jashtë realiteteve të tjerëve, pra është kjo dhe kjo është e çuditshme dhe kjo duhet na shqetësojë ne. Çfarë ka ky realiteti jon që një veprim standard tek ne ka një veprim ndryshe. Një nga gjërat që unë mendoj, në që se duham që ta kapim prej brirësh problemin e regullimit që qëri stonë, ne kemi nevoj, nuk meremi do të me shdo njeri individualisht, është e pa mundur, në një qëri ka i shumë të atomizuar, ne kemi nevoj të rikthejmë një kultur të re që duhet regullojmë institucionet në cilat funksionon njeriu. Ky njeriu nuk mund të regullohet vetë vetiu, asë jashtë gjithë shkaje. Naturisht, njeriu rregullohet sepse është një qenie individuale, po besoj që do të mbetet qenie sociale për sa kohë do mbetet njerëse, nëse do ecim drejt botës kafshëve apo njeriu do të ndandos një proces i animalizimit të shoqërisë, kjo do të ishte katastrofike, po besoj kjo nuk ka për të ndodhur. Unë mendoj që ne kemi nevojë që njerëzit që na dëgjojnë të mësojnë çfarë probleme kanë në raportet midis tyre për të ndërtuar këto marrëdhënie sociale, sepse ne na sanojnë ato. Unë i përmbajm pikpamjes të një sociologu shumë i madh, si që është Ralph Dachrendorf, i cili kërkon që se cili të luaj rolin si pas pozicionit që ka, po marë familjen. Një nga vatrat kryesore të jetës shoqërore, ku ne kemi një sasi të madhe konfliktesh, dhunë edhe efektet të tjera, është familja. Dhe çfarë ndodhë? Ndodhë pikërisht sepse në këtë institucion raportet janë keqë midis fëmijëve dhe prindërve, sepse prindrit e sotshëm nuk din të prindërojnë ashtu siç duhet, o për shkak të mentalitetit të skaluar, ose kanë hequr dorë nga prindërimi. Familjes do rregullojnë fëmijët e mi, do rregullojnë marrëdhëniet e mia në familje. Këtë qelizë bazë të shoqërisë. Sa do ta kthejmë vështrimin nga vetja, të gjithë ne. E para, po. E dyta, do marr problemin e shkollës, një institucion shumë i rëndësishëm i sigurisë morale me vlera shumë të mëdha për jetën e shoqërisë. Po jetën e shoqërisë. Shkolla e sotshme ka problemet e veta, ka probleme që ato që u theksuan këtu, po mbi të gjitha shkolla po vuan për shkak të raporteve të këqija që kanë në marrëdhëniet mësues nxënës. Mësues të ankohen për nxënësit, nxënësit ankohen për mësuesët. Dhe kemi një problem të tillë që nxënësi nuk do të luajë rolin e tij si nxënës. Dhe kundërshton mësuesin. Mësuesi përplaset me nxënësin. Po kështu jemi edhe në aspektet të tjera, në organizimet e tjera, si që janë pastaj këto organizimet e jetës politike. Këto i ka zgjidhur bota, mo, Bota i ka zgjidhur, Zamira, si kemi zgjidhur ne. Pse i ka zgjidhur? I ka zgjidhur me institucionin. Po pra, institucionin po flasin. I ka zgjidhur me kurikulat, i ka zgjidhur me marrëdhënie, sepse është një rini që jeton në një epokë tjetër. Po pa tjetër, E ditë që Finlanda ka gjetur metoda të jashtë zakonshme për edukimi dhe është në maj, sot në top listë të edukimit. Pra këtu s'funksionon sistemi me pak fjalë, që t'ja bëjmë në thjeshtë qytetarë. Sigurisht, kur flasë për institucionet, e kam fjalën, pikërisht, për sistemin. Unë është fjallë vetëm për institucionet e jetës politike, është fjallë edhe për institucionet, se po marë një rol shumë të rëndësishmë do kishte shoqëria civile dhe media, apo jo? Ku flasë për institucionet, edhe familja është institucion, pa diskutim, të gjitha kanë rolin e tyre. Me fjallë të tjera, në qose këtë të tërën, si që shoqëria, duham të ndrejqim, do të thotë që nuk mund të kapim nga lartë, shoqërinë asë mund të injektojmë ndryshimet nga lartë, duhet të kapim këte nga ashtu si që funksionon një shoqëri, dhe një shoqëri funksionon pikrish nga gjitha institucionet, të jetës politike, të jetës sociale, të jetës kulturore, akademike, gjithë tjera. Po, në regull jam unë me gjitha këto, po... Më falë që ta, do më dhe ky bashkimi, ky orteku social i bashkimi të këtyre komponente, dhe që ose vje në lëvizje të gjithë dhe sinqerisht, unë them që nëse dorim në pritjet godos se qëfar dhe ndodhë me shoqërin, shoqëria do përkejsohet dhe mkej do jetë nesër. Qështja është tu, se të një shumë qka për lidhër me zgjidhin, varet nga mënyra si shtërojmë problemin. Dhe më duke se po të shtërojt problemi kështu si që bët juve këtu, duke thënë që gjithë shka varet nga gjitha institucionet. Dhe duke i përshkruar të institucionet politike dhe jo, dhe jo politike si problematike, me shumë probleme, me shumë defekte, me shumë meta, mua më duket se jemi pas gjithje. Pse? Sepse në momentin që ne duam ndryshojmë diçka, ne kemi nevojë të përdorim institucionin. Po ja, për të ndryshojmë ato që të ndryshojmë ato. Një sekond. Cilin institucion? Sepse ju thoni është me defekt. Pra nga do fillojmë? Ne s'pun fillojmë nga askund kështu. Pra po e përshkruam kështu. Po si fillojmë, nga të fillojmë, nga... Po pra, nga vetëm nga dëshira e mirë nuk mjafton, pra. Po s'po themi dëshirë, ne po themi institucione konkrete, ne po themi familja, shkolla, shoqëria civile, media, të gjitha këto të japin impaktet e para. Profesor, ju po thoni të japin,
por organa tjetër po i përshkruani si me defekte. Po patjetër me defekte janë, prandaj si mund të japin impakt kur kanë defekte. Si thoni ju të rinë, mos i japin, mos ndryshojnë? Po ju i dënuat, mos japin. A mos i dënova, unë bëjmë analizë, nuk bëjmë dënime këtu atë. Po kështu është. Sepse do të gjithë. Po i përshkruhet ashtu i ke dënuar që nuk. Po si të shkruaj ashtu siç nuk janë në të vërtetë? Unë mendoj që vetëm kështu të paktën nuk mund të shtrohet. Çështja sepse bëhemi fatalistë kaq. Sipas jush? Sipas meje. Sipas meje, prandaj dhe unë thash çfarë, dhe fola në mënyrë abstrakte dhe jo shumë kuptueshëm për publikun, jam i dërgjeshëm për këtë. Për mua duhet kuptuar që duhet kapur problemi nga shoqëria në tërësinë e vet, domethënë, edhe si njësi abstrakte siç duket. Këto institucionet që keq funksionojnë, nuk keq funksionojnë në vakum. Keq funksionojnë në një shoqëri. Dhe kjo shoqëri moderne, të paktën siç na thon sociologët, domethënë, është shoqëri moderne, çka kuptimi? Shoqëri moderne në kuptimin që të gjitha ato sferat e aktivitetit apo sistemet e ndryshme, ligjor, ekonomik, mediatik, po deshet, arsimore, me radhë, të gjithë kanë edhe logjikën e tyre autonome të funksionimit. Se çfarë zgjedh Nertili këtu, nuk e dikton dot një politikan, domethënë, se çfarë zgjedh tem diskutimi ose që është më interes për publikun. Ja dikton logjika mediatike. Okay. E njëjta gjë me mua që jap mësim në universitet. Vetëm një pyetje, të lutem, një pyetje. Po. Pra, kemi individin e lirë për të patur pultin e televizorit për ta kthyer sande, po marr në një mënyrë shembull kështu, ëh, divulgativ, ta kthej ku të doj. Po. Dhe që ky individ të ketë mundësinë me gishtin e vet të gjej atë emision që i duhet atij dhe që i shërben atij, duhet të ketë një kulturë. Duhet të ketë një të pak të sensin e demokracisë, e ka dhe një edukim, edhe kulturën, edhe sensin. Por jo të njësojt me tëndin dhe timin. Sigurisht pra. Po pra. Po këtë po themi. Pa jo tëndin dhe timin, po të themi të vlerave që ka shoqëria. Po jo, pas. Nuk është fajtore teknologjia, është kultura e përdorimit të tyre. S'mund të bëjmë fajtore për atë. Nuk ka, si thua, nuk mund pretendojmë, mendoj unë, një unifikim kulturor të shoqërisë. Absolutisht, jo, kush e thotë këtë? Përkundrazi, shiko, sepse në momentin që ju thoni vlera, domethënë nocioni që ai ka për demokracinë apo për një diçka tjetër, ju nën kuptoni një lloj kuptimi të përbashkët që duhet kemi për këto gjëra. Absolutisht jo. Po se kemi pra. Absolutisht jo. As në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në një vend tjetër, këtë doni, nuk kanë njerëzit të njëjtin kuptim. Shkojmë tani në një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak. Jemi këtyre sërish, po flasim për sa i përket rolit të shoqërisë në panelin e mbrëmjes së sot. E di cili është problemi sipas gjykimit tim, shiko. Ky realitet dhe ky zhvillim i shoqërisë shqiptare nuk ka pikthimi mbrapa dhe unë nuk jam nga ata që besoj as në utopi as në marrëzi, ndonjë ditë se do frenoj shoqëria në rrugën që ka marrë, do kthehet mbrapsht për të shkuar tek anti apo për të kthyer tek tradicionalizmi i familjes shqiptare. Ato kanë vdekur dhe njerëzit që na kuptojnë, ta kuptojnë që jeta postmoderne, me që të vim te Anthony Giddens, dhe është postmoderne, duhet kaluar shumë shpejt modernitetin shoqëria shqiptare, kanë nxjerr një varg problemesh. Lirit individuale do vazhdojnë të zjerohen dhe të shtohen. Dhe këtë kuptojnë dhe të rinjtë e sotshëm. Dhe ky reagim i për ta thyer këtë koracën është pikërisht kjo ajo që ka ndodhur në Francë vitet 60-70. Donin të thyeni koracën e familjes, të shkollës, të akademizmit e vjetër, mykun e atyre dhe dolën revoltat e studentëve, të cilat u përzihen pasaj me motive politike dhe është tjetër gjë ajo. Okej, po kishin institucione tamam. Ata i kishin, domethënë, ata i kishin institucione dhe në një farë mënyrë i gjetë tani ky cili është problemi? Ne kemi një problem të madh sipas gjykimit tim. Kjo është, ne jemi në një shoqëri tani që e para e keqja na ka marrë shumë dhe sipas mendimit tim po banalizohet, pra nuk jemi më në kufitet të keqes, po jemi në kufitet të keqes që s'po e ndalim dot dhe kam frikë se s'do ta ndalim dot nëse nuk do kthejmë në realitetin ton. E para, e dyta, fakti që lirit individuale të njeriu kanë prirje të zirohen sepse shoqëria do vazhdoj të jetë super individualiste dhe për këtë s'kam pikë dyshimi, nuk ka mekanizma më tirani sociale, paternalizëm kështu që të frenoj të drejtat dhe liritë e individit, nuk ka. Atëre, jemi në një problem që njerëzit tanë dhe ne në institucionet tona dhe në shoqërinë tonë nuk kemi më një kufi midis asaj që lejohet dhe që ndalohet. Dhe kjo është e keqja më e madhe që është morale, është sociale, është dhe politike. Pse? Sepse ai të thotë çfarë do ti dhe ne nuk dimë ti themi kush është e mira. Sistemi i vlerave, tha Zamira në fillim, që është i tronditur, është një gjë shumë serioze. Domethënë, ne kemi nevojë për piketa të reja, nuk është puna. Unë nuk them se ato vlerat që kishin përpara ishin tëra të mira. Jo, prej tyre ka. Dhe unë si jam nihilist.
ka shoqëria tradicionale, po të paktën të vendosim sot. Në mënyrë që të dim të merremi vesh se çfarë shoqërie ndërtojmë, cila do jetë ajo. Nëse mundem, nëse mundem. Gjithë kjo sistemi i vlerave, unë jam dakord që është çështje shumë e rëndësishme e tjerë. Por ka një gjë, le të shtojmë një pyetje. A janë në fakt vlerat morale, po themi që na diktojnë mënyrën e orientimit sot, jo thjesht në Shqipëri, flas në shoqëritë moderne të perëndimit për shembull. A janë ato? Po. Për shembull, ti ke një rast ku konflikti, po themi. Çfarë vendos? E vendos im vlerat morale se kush ka drejtë e kush s'ka drejtë? E vendos kodi ligjor. Po ky kush është pozicion të lishëm e kush në pozicion të palishëm? Pra ja te kemi një kod ligjor pa kodin etik nga pas. O ka patjetër. Absolutisht. Ka patjetër. Absolutisht. Ka një divorc të qartë të ligjit nga morali. Sigurisht, se ligji nuk mund të jetë moral. Dashu, po ky sigurisht ligji nuk mund të jetë moralshëm. Po shoqëria jeton me ligje të morali, po shoqëria ka kaluar kohë tash. Dhe më vjen keq, jo ka kaluar. Kjo është diskutim i përditshëm në tryezat kudo në botë sot. Ka ligje, shoqëria vepron me ligje dhe shoqëria ligjore, sigurisht shteti së drejtës e tjerë e tjerë, është ka norma morale shoqëria. Cili institucion në botë si funksionon? Por nuk funksionojnë. Po ky është problemi që ka bota sot dhe që po e shikon në shkollë. Shikoni pak, keni një situatë konkrete. Ku duhet merrni një vendim? Do ju orientoj e mira dhe e keqja për ta marrë vendimin? Apo është i ligjshëm ky veprim? Po. Është me fitim për mua ky veprim? A fitojmë vota nga ky veprim? Kjo pyetje nuk shtrohet. Mund të pyetë shtrohet. Unë do kem pak ndryshim nga ideja juaj. Jam dakord në pjesën e gjysmën e të vërtetës që thatë për ligjin, por ka edhe një gjysmë tjetër që ju nuk e thatë, sepse shiko, njeriu i sotshëm nuk është robot që mund të vihet. Ky njeriu i sotshëm nuk është robot. Dhe ne nuk kërkojmë që ta robotizojmë, që vetëm ta fusim në kanone kështu juridike dhe ai të veproj, nuk ndodh. Po s'ka ndodhur kurrë. E drejta e njeriu për të qenë mëkatar, për të mëkatuar, atë jo mëkatar, është brenda njeriu, është brenda lirisë së tij. Dhe brenda vullnetit të tij. Pra unë në qoftë se bëj mëkate brenda me veten time, me trupin tim, me marrëdhëniet e mia që kam me të tjerë, është kjo rëndësia jam në lirinë time, rëndësia këtu hyn ana morale, pra pjesa e mëkateve. Dhe këtë duhet të mësojmë drejtë e mori të rinj vetar. Këtë duhet të mësojmë që ata atë që bëjnë ta bëjnë me koshiencë, ta bëjnë duke e menduar, duke e ndier, duke e përjetuar. Kjo është morali, se termi moral na ka mbetur nga e kaluara dhe në fakt ashtu ti ke drejtë që tronditesh kur e dëgjon termin i cili është në krizë identiteti, në mënyrë etik. Ska asgjë kundër morali, nuk ta thash. Thjesht un po them që morali nuk funksionon. Ne ti nuk ky është problemi. Ky është problemi. Atëherë ne kemi nevojë. Po shiko, Në qoftë se kjo shoqëri do vazhdoj të desolidarizohet, të dehumanizohet, të desocializohet, të individualizohet super, të vetmohen njerëzit deri në izolim, në të rrethojnë në mure betoni, të bëhen të varur nga droga, nga alkooli, nga interneti, i cili dhe ai është një lloj droge përveç anës pozitive që ka, atëherë si do ta formojmë ne këtë shoqëri e cila ka nevojë për një kohezion? Profesor, ka kohezione, se kjo është jo kohezionet profesionale, i dashur. Ka kohezionet të llojeve të tjera. Për shembull, njerëzit kur shkojnë në stadium, nuk janë më ata individualistët që përshkruhet. Janë tifoza. Janë tifozat që bën dhe solidarizohen aty. Jeni dakord besoj? Po. Çfarë i bashkon? Nuk e di, diçka i bashkon, diçka e fortë. Çfarë i bashkon, se për këtë po flasim. Çfarë i bashkon? Nuk e di çfarë i bashkon. Simpatia për një kaos. Sigurisht, jo ligj. E cila është sportive dhe jo në një lloj tjetër, po them. Sigurisht, pra. Jo ligj, një gjë, një ide, një frym. Po çfarë duhet të them? Duhet të them që nuk është se kanë humbur potencialin këta njerëz që të solidarizohen apo të krijojnë një lloj kohezioni. Vetëm se kanë ndryshuar referenca, jo më për të njëjtat gjëra. Kjo është çështja. Për shembull, edhe komunitete ka sot. Çfarë quani publike? Komunitete për shembull të fansave të një këngëtari. Sigurisht, çfarë quani publike ju? Publike? Po. A ekziston publikja sot? Po, ekziston. A do flasim për publikun? Ekziston dhe keq funksionon. Ah, bravo. Pra, pa tjetër, kemi këtë publike, në kuptimin sot, që je politika, pra, se kështu nga ka hyrë termi publike. Merremi vesh. Jo, publike. Gjë publike, gjë që është për te individuales, private, është ajo që është private dhe atë që kur bëjmë një gjë që bëjmë se bëjmë dot veç e veç, duhet ta bëjmë së bashku. Ndonjëherë çdo gjë për te pragut shtëpisë quhet publike, ndonjëherë. Varet. Se ka kështu. Jo, po jo, s'është kështu se ka përkufizime ndryshme, po le të quajmë këtë. Nuk po merrem me përkufizime, po merrem me realitetin shqiptar. Realiteti shqiptar më thot mua kështu, që çfarë janë gjërat publike, pra gjërat ku kemi akses dhe nevojë të domosdoshme gjithë secili nga ne, këto gjëra nuk po gjejnë mundësi për të shndruar në pika të kohezionit social, kur interesat tona të gjithëve janë kështu. E vërtet, po. Për këtë. Atëre, në këto kushtet, si veprohet? Veprohet me ligjin, dhe ligji është institucioni, apo jo?
për të hartuar, e që se idola dhe vë dalë prapë dhe më falin e rtili, tek problemi marrë shkas nga statusi, pra, qarë modelesh afrojmë ne që disa modele, 100 modele, 2000 modele, le të zgjidhë rinia. Po s'kemi një tonin e, kjo është e keqe. Po për kjo është, dhe kemi nxirë model ton të shoqërisë, modelin më të keq, të vrasjeve, të korrupsionit, të dhunës, të ku di unë, prostitucionit, të demokratizuara pa fund bile. Të kaluar në ekstrem. Pra ato që janë antivlera në kuptimin e popullor divulgativ të fjalës. Dhe këto kthehemi dhe i bëjmë modele, dhe i bëjmë modele me mendimin e justifikimit që shiko, sa më shumë të ketë, aq më shumë varet nga individi se çfarë do zgjidhë. Po si do zgjidh ka ky individ? Ndikon kjo për shkak ndikon varfëria në këtë shoqëri që kemi ne. Po ndikon varfëria, një. Ndikon paqëndrueshmëria e demokracisë dhe demokraci do të thot pjesëmarrje, demokraci do të thot shtet, demokraci do të thot ligj, demokraci do të thot kufizime. Ne s'kemi asnjë nga këto. Sigurisht. Kjo është vërtet alarmante. Sigurisht. Jo, ka dhe një problem tjetër që mua më duket që është shqetësues për shoqërinë tonë edhe për këtë. Ne vërtet kemi ndryshuar shumë gjëra dhe ju përmendët disa faktor siç tha tani për varfërinë, megjithë që unë gjithmonë kam pasur një mendim pak më ndryshe për këtë gjë, nuk mund ta pranojmë gjithmonë ta bëjmë qyrk si faktor që determinon gjithçka, sepse s'është ashtu, ka dhe shoqëri të tjera që mund të jenë të varfra dhe nuk kanë këto fenomene që kemi ne. Sigurisht nuk është faktor pozitiv, i dëmshëm është. Po të mburrësh varfërinë do të thotë si e rregull nga mend e kokës. Unë them që në momentin që jemi në shoqërinë tonë, kur siç thash pak përpara, këto prirjet që ka sot shoqëria jonë për të fragmentuar, segmentuar, shpërbërë, dekomunitarizuar, etj., etj., po provon terma, ka një problem shumë të madh. Është një ekuacion i madh social që nuk funksionon dhe ai është shumë serioz. Raporti që ka njeriu sot në shoqërinë tonë me unin e tij, me veten e tij, që ka me tjetrin dhe që ka me shoqëri. Ky është një trekëndë shumë i rëndësishëm. Nëse ky trekëndësh nuk do funksionoj. Pra nëse individi do futet brenda unit të tij dhe do ushqej vetëm egoizmin e tij, qoftë edhe duke u dhënë tërësisht pas suksesit individual për cilin unë jam dakord, qoftë edhe duke u bërë super ambicioz për cilin unë jam dakord, për individin e fort, suksesshëm, ambicioz, sepse në fund fundit është ambicioz me veten e tij, po nuk është me të tjerët. Por ndërkaq, kjo po bën që të shtohen shumë elemente të tjerë që janë që nuk komandojnë dot veten. Domthonë e fryn kaq shumë këtë unin e vetes, egoizmin e tyre sa pastaj bëhen kriminal, asocial, pengojnë tjetrin, egoist, sulmojnë gjithçka, nuk duan asgjë publike, asgjë të përbashkët, janë kundra, janë destruktiv. Dhe raporti ky raport edhe me shoqërinë. Sigurisht në raportin me shoqërinë ne kemi problemi më të madh. Në qoftë se këto dy gjëra edhe mund të komunikojmë, mund të ndikojmë, kur vjen puna për të lidhur me shoqërinë si e tillë, kjo është e vështirë. Po marr një rast. Folëm pak për komunitetin dhe për komunitarizmin. Doni, ju tha, kemi... Do të regoj një rast konkret. Tani që po vjetë, tani gjeta një letrë poshtë pallatit tim. Nga një burë shumë fisnik i pallatit, cili kështë marrë për sipër që do të luajmë, do luajmë dyrë të ashensorës, është për i bretë, po përdojnë në termë si vlonjatë tani. Edhe do luajmë muret dhe tjerë dhe kështë thënë që do të luajmë këto gjera dhe keni dhe këtë çmim. Keni dhe këtë çmim. Herë e parë që ndjeva një kënaqësi që hyra në shtëpi, gjeta një letër, se ne s'jemi mbledhur asnjëherë, dhe kishte filluar puna sot. Kishte filluar puna sot. Ja, kjo është një ndjenjë komunitare, është një ndjenjë socialiteti. Okay, po kush e ndalon këtë shoqëri, pra qytetarët tanë, popullin tonë, për shumë mos dalit protestoj, të gënjehet çdo ditë, e shikon çdo ditë që po mashtrohet nga politikanët, po vidhet, madje edhe votën që ka një drejt, edhe atë e shet me lek. Pra jemi ndërgjeshëm, sa gjëra duhet i them. Tash edhe shoqëria është produkt natyrisht, ne nuk themi edhe politika ka vetën e saj, vetëm ka mëkatet e saj, ka problemet e saj, shumë të rënda pa diskutim. Po ndoshta përfiton nga neglizhenca që i bën vetë shoqëria vetë. Dhe besoj që statura e politikanëve tan është në krizë ekzistenciale që s'ka qenë kurrë siç është sot. Dhe kjo ka vënë fakti që shoqëria është bërë mosbesuese, është krizë e rëndë kjo, është një krizë shumë e thellë. Të mos besosh tek elitat intelektuale dhe politike do të thotë. Ka dhe një problem, mirë që është mos besuese, por nuk është vepruese. Pra shoqëria nuk po vepron. Shoqëria shqiptare nuk është vepruese. Nuk është mësuar me atë që thash në fillim, më falin, me frymën e demokracisë. Demokracisë jo në kuptimin e sistemit politik, po të pjesëmarrjes, ha? Historikisht 20 45 vjet sa vajti Enveri në 45. Edhe ndryshoi dhe e bëri me rregulla, me shtet, me dorën e fortë, punën e bashkimit, e solidaritetit e tjerë e tjerë. Nga ajo gjendje, dhe un jam me gëzimin aty, nga ajo gjendje ne kaluam më një herë dhe kjo përkoi dhe me thash edhe me teknologjinë e informacionit, me faktin që ke drejtën të jesh i lirë. Nuk e keni vënë re ju që nga koha e Konicës tash janë shtuar dhe më tepër,
që ai që s'ka lexuar një herë një rresht, një gjë. Tani e ka mësuar Konicën. Ka mësuar Konicën e tij edhe sot, e shikon Facebook e tij pa kuptuar se çfarë bën. Dhe ky është problemi i madh. I ka dhe bota këto probleme sot, po bota kanë rregull sistemin e edukimit, kanë rregull sistemin e informimit, kanë rregull sistemin e tendencë filozofisë në fund fundit më. Se ne pas nesër do fusim fen në përshkolla, mësimin e historisë së fesë. Okej, le ta fusim. Po ne kemi hequr filozofinë nga shkolla. Pra ne kemi hequr mundësinë e argumentimit, e di që ka kundër sa të duash, po në mendimin tim. Mundoj mbështesja këtu. Mundoj mbështesja tërësisht. Po të heqësh filozofinë. Filozofinë nga shkolla është krim i madh. Sepse i heq atij mënyrën e të argumentuarit. Ne kemi bërë një sistem shkollor të ngarkuar me çfarë të doni ju, po jo me atë që ka nevojë i riu shqiptar. I riu shqiptar nuk është as anglez, as amerikan, as finlandez, është shqiptar. Me të mirat dhe të këqijat, i pamësuar me këto gjëra. I pamësuar me këto gjëra. I pamësuar dhe me shtetin. Mo jemi të pamësuar me shtetin. Nuk e pranojmë ndoshta demokracinë, nuk e pranojmë. S'është sistem për ne. Jo, më s'është sistem demokracia. 26 vjet është jo më. Tani bëra disa intervista unë me qytetarë dhe i pyeta, çfarë kuptoni me këtë reformë drejtësi? Asnjë nga qytetarët nuk e dinte se ç'ishte reforma drejtësi. Thjesht e kemi dëgjuar në televizor që do futen në Samburg thosh. Jo. Pa kjo është shoqëria, këtë duhet ta pranojmë. Mile. Shiko, unë mendoj që ajo që neve, që shqiptarët nuk protestojnë, por vetëm pranojnë çka do që u bëhet, domethënë çfarë do lloj pasojë negative që bie mbi ta, pra që nuk zgjohet kjo shoqëri, nuk është aktive kjo shoqëri më radh. Ka kanë shpirt konformist çarsisht, çar. Jo, do e shpjegoj me këtë gjë që desha t'ju them. Unë mendoj që është si thua farktuar prej kohësh, prej traditës sonë historike, një traditë mosbesimi, sepse që të organizohesh ka nevojë që të besosh te tjetri. Dhe jo të mendosh që tjetri kush e di ç'po përfiton dhe unë do humbas nga kjo etj etj. Këtë kuptim. Se për ta thënë shumë në mënyrë si thua për ta bërë të prekshme, unë edhe radhën e bukës kur shkoj për të marr bukë, kam të merr të shkoj, se nuk din të mbaj një radhë bukë njerëzit, sepse duan të shkojnë të gjithë të parët aty. E kam të merr. Pra kemi shpërdoruar lirinë. Pra, po nuk është puna vetëm shpërdorimi, po sigurisht mund të thuhet shpërdorimi i lirisë, po mua më duket se mund të shpjegohet kjo me një traditë mosbesimi, domethënë, mosbesimi ndaj tjetrit. Dhe sigurisht fokusi qëndron vetëm tek emira vetjake e merat. Dhe për ta thënë shumë shkurt, pse vjen kjo traditë mosbesimi? Unë gjykoj që vjen që nga tradita jonë. Për shembull kemi pas drejtën zakonore, drejtën zakonore ku duhet të shfaqesh i ndershëm, me nderë me radhë. Po të humbje nderin kishe marr fund. E çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që duhet kujdeseshe se mos ai tjetri të pikaset duke humbur nderin në ndonjë mënyrë me ato gjestet që do kryej në publik, si thua. Pastaj çfarë ndodh? Mbaron kjo, fillon regjimi komunist. Në regjimin komunist prap duhet kujdeseshe se mos tjetri të spiononte me radhë. Dhe të degdiste atje. Dhe tani çfarë kemi? Kemi demokracinë siç e thquajmë. Dhe presim që njerëzit të shfrytëzojnë lirinë e tyre për të organizuar, për të pas besim të tjetri, për të krijuar kohezion, po nuk e bëjnë dot. Nëse kanë ardhur nga kjo lloj tradite. Do më thonë, na mbështetët e tradita. Po sigurisht. Unë nuk e nxorë as lloj tradite. Tjetër, për sipas gjykimit tim. Mos lidhemi duke folur vetëm për tradita. Sigo, në shoqërinë shqiptare realisht duhet ta pranojmë që në aspektin individual të njeriu, të qytetarit, ka ndodhur vërtet një revolucion individual shumë i madh. Është transformim i jashtëzakonshëm. Është ontologjik, është i thellë. Nuk është vetëm në dukje. Pra, njeriu i sotshëm është me materje tjetër, është me tipologji tjetër, është faqet ndryshe, ka mendon ndryshe, do më thënë, nuk është më ai njeriu konformist i skaluarës, ai njeriu që i përshtatej në mënyrë si plastelin, si thua, kërkesave të regjimit. Ky njeriu i sotshëm ka filluar të ndjejë dëshirën që të jetë dikushi. Në qofë se përpara kemi qenë askushi, po, është nuk ka rëndësi se si, se me çfarë fenomene shoqërohet. Ajo që unë gjykoj është që ky fenomen i revolucionit individual, pavarësisht mëkateve të metave që mund të ketë në shfaqjen e tipave të ndryshëm të njerëzve të ndryshëm, stresave të ndryshme shoqërore, dhe kjo është e natyrshme që të ndodhë, sepse në fund fundit ky substrat i qytetarisë shqiptare nuk është unifikuar. Nuk është arritur që ne të kemi qytetarë që me të cilë do ndërtojmë demokracinë, në kulturën tonë. Tani cili është problemi? Në qoftë se ky revolucion individual është i tillë, është kaotik, është i pa monitoruar, i pa kontroluar. Me këto impaktet negative, ky po jep impaktet negative në shoqëri.
Pra, ajo që po e pëson, ajo që po e pëson, më shumë se sa po e pëson individi, po e pëson shoqëria. Dhe realisht ne më shumë kemi dhe individi në krizë, se në fund fundit ka shumë gjëra, këto vrasjet, vetvrasjet e tjera, po ama shoqëria vet nuk funksionon. Dhe, më fal, si mund të jesh normal, në qoftë se një shoqëri nuk është normale, nuk funksionon në normal, është vështirë dhe individi pastaj të jetë normalitet. Ose pse mos i bie më shkurt fare kësaj pune, dhe të themi, në 25 vjet, çfarë është vlerësuar? Po, të demokracisë. Çfarë është vlerësuar? Është vlerësuar ai i paligjshmi, i cili zaptoi tokën. Është vlerësuar dhe është ai që spagoi dritat. Është falur. Ai që spagoi ujin. Pra, dhe shembujt e politikës tonë. Ai që bëri karrierë pa merit. Ai që vodhi dhe vuri ca pasuri tani dhe të bën dhe ligjin ty. Dhe kur ti fillon dhe ti kërkon llogari, ai thot, "Mua më kërkon llogari ti? Kush je ti?" thot, "Çaj je ti popull?" thot kështu. Pra ne e kemi ngritur këtë sistem që ne e quajmë demokraci në mënyrë të keqe, sepse kemi shpërdoruar pikërisht lirinë. Kemi shpërdoruar. Dhe çfarë bën? Është komode qeverisja. Dhe thotë, merruni më, hani kokën, ju bëni debate nëpër studio televizive, thotë, unë bëj para. Çdo minutë që ne flasim për ta, është një fitim për ata të tjerët atje, të cilët s'duan t'ja din fare për ne këtu. Pra, me këtë çfarë dua të them? Me këtë dua të them. Dhe ky është problemi që kam unë. Ne të sensibilizojmë sa më shumë në çkuptim, për të treguar që ky lloj sistemi ynë, që është, nuk është ai sistem që i duhet Shqipërisë. Që kjo politikë që është me këtë klasë politike që është, gjeneron modele negative. Dhe këtë i gjeneron, tha Nertili me drejtë, po mediat janë private, tha mediat janë private, po ama është institucion që përfaqëson shoqërinë dhe interesat e gjithëve. Një qëndrim duhet ta mbajë. Fola, më falni, ose ju qepa medias. Po, Ministria e Arsimit, po një qëndrim duhet ta mbaj, nuk mund shkojmë këshu. Prandaj, unë e kam çelësin tim të zgjidhjes, e kam sa tek individi për ta kthyer vështrimin, për të qenë i kujdesshëm në këtë botë globale, që bëhet gjithnjë më shumë individualist dhe nuk pyet ai që ka majtas e djathtas për ty, aq edhe me institucionet, të cilat janë të detyruara të mbajnë rregullin në këtë shoqëri. Të japin modelin, të japin vlera, të japin to, pasaj njerëz dilet zgjedhin sipas interesave që kanë. Po kjo klasë politike, për mendimin tim, nuk është e aftë ta bëj këtë. Mile, kush e ka bërë rinin, për shembull, të rinjt? Kush e ka bërë virtual? I ka bërë globalizimi i sotëm, apo sepse nuk kanë se me çfarë të merren, sepse ne s'kemi as këndej lojrash, as lulishte, as gjë s'kemi ne? Tani, se ju i referoheni, duke më bërë këtë pyetje, pak a shumë o dishkrimit tim. Po, unë po ju them shumë shkurt që piknisja ishte filozofika dhe jo sociologike të rejshkrim. Si tu është duke ju nisën nga natyra e vetë njëriut. Njëriu është... Jo, po aty janë disa të vërtena. E di, po janë është tu është, por... Pas orës 9, po të hysh në Facebook, shikon se gjithë shqiptarë tonë u bën nami këtu, u bën nami këtu, dhe askush nuk del protestoj, po vetëm shkruan një status Facebook. Kjo është e vërtetë, është pasoja. Por ne nuk mund të themi që shkaku pse rrin aty është ky, domethënë unë mendoj këtë gjë. Që nëse do dhe shumë shkurt do e them këtë. Filozofikisht njeriu është një qenie që nuk është rehat kurr me asgjë. Është një qenie që zhvendoset. Dhe për këtë arsye celulari është thjesht një nga ato format, celularët e avancuar e realizojnë edhe më mirë, një nga format për të zhvendosur virtualisht në një realitet tjetër, si thua. Tjera hallet, tjera gjëra, tjera fytyra, tjera imazhe, ku diun. Pra, që ti japin madje edhe më të bukura, dhe ti shpëton nga ky mjerimi yt, po themi, material, shpirtëror, kulturor, sido që ta quajmë, dhe ndihmohesh prej teknologjisë që të shkosh diku tjetër. Ama mjerimi mbetet, se kjo është çështja. Mjerimi mbetet, por krijohet iluzioni i shpëtimit, teknologjia këtë bën, krijon iluzionin që ti po shpëton, po ik, po arratisesh, mirë po në fakt, kur hap syt, kur lë celularin dhe shikon vërdall, je po në të njëjtën situatë të mirë dhe që s'ke bërë asgjë për ta ndryshuar. Në këtë sens, teknologjia krijon një lloj alibie për të mos vepruar. Është vërtet kjo pjesë dhe ndikon negativisht, po themi, si thua, atë shpirtin e protestës që neve mendonim se teknologjia do e nxiste. Do e nxiste, nuk ka negativisht e përdor keq, natyrisht, se kur e përdor mirë ka raste që është një absolutisht, absolutisht. Gjenerosi i lëvizjeve sociale. Pranvera arabe thonë me radhë i dedikohet shumë si thua teknologjisë, rrjeteve sociale, pra këto shpjegime na dhan, por ka drejt profesori që thotë, si çdo mjet tjetër i teknologjisë, varet si e përdor. Edhe thika, mund të brasësh njerëz ose të presësh bukë. Profesor, një tjetër
shqetësim, ose ju mund ta shpjegoni më mirë. Ndoshta Shqipëria është një ndër të paktat vende ku ka një lëvizje në këto 26 vitet e fundit pas rënjes komunizmit, ku janë boshatisur qytetet e vogla dhe fshatrat dhe janë mbipopulluar 4 apo 5 kryeqendra. Gjë që po të shkosh te fqinje ta në Maqedoni, ndodhe kundërta, po të shkosh në Greqi, bëhet jeta njësoj si në Janin, ashtu dhe në Athin, ndërkohë që këtu lëvizja demografike në këto 26 vjet ka qenë e tillë. Është ky një faktor i kësaj përzierje të shoqërisë, duke parë dhe kohën që ne, pra ky vend ka jetuar në 45 vjet? Pa diskutim, ky ishte një revolucion tjetër i karakterit geografik dhe urban, që u bëri këtë ridimensionimin e popullsisë nga një popullsi e vendosur në mënyrë mekanike 70% në fshat e 30% në qytet, u la në të drejtën e individit lëvizja e lirë. Dhe kjo lëvizje e lirë u kthye në një lëvizje kaotike, në një lëvizje që u shoqërua pastaj me shumë fenomene sociale, me fenomene ekonomike, me zënien e toka, me zënien e prona, me konflikte që pa le kur do zgjidhen e kur do stabilizohet ekzistencialisht shoqëria jonë që të gjeja stabilitetin urban, ku të jetojmë si njerëzët, mos kemi frikë nga njëri tjetri që do ma marri, do ta marrë, ma vodhi, ta vodha, etj etj, gjë që tregon që jemi larg të qenurit si qytetarë, dhe për këtë kanë përgjegjësi të tjerë, nuk kanë qytetarët, ka klasa politike që nga 90-a deri sot që krijoi këtë situatë. Ndërkaq, domosdo kjo përzierje e popullsisë në mënyrë të shpejtë, në ky solli disa pasoja, siç është po them, ka në vend që të urbanizonim fshatin, kemi filluar të ruralizojmë qytetet, dhe në realisht përjashtuar Tiranën që ka problemet e veta, sepse Tirana ka këtë zonën koncentrat, po periferitë urbane i ka me probleme sociale, arsimore, si quhen ato komunale, se po përdor termin e vjetër, këto kërkesat e tjera. Ndërkaq, kjo braktisja, shiko, kur zbrazën tokat, thonë sociologët, dyndën qytetet, dhe tek ne u zbrazën tokat, dhe kjo është alarmante, ndryshe nga Maqedonia, me që po sillni ju atë shembull, po ka dhe vende tjera, nuk ka ndodhur ky fenomen i boshatisjes totale. Dhe kjo në një emër të një, shumë prej tyre kam pësuar iluzione, se ishte ajo utopia që do shkojmë në qytet, të urbanizohemi, të jetojmë si qytetare, tjere, tjere, dhe pjesa me madhe tyre janë skemat të ndimës ekonomike. Dhe mbi të gjitha, krijuan një problem janë zakonisht math, që shoqëria në vënd që të bëjë funksionuse, u bëtë disfunksionuse. Në i farë mënyre, kjo këmisha urbane e qyteteve tona u shqyë, dhe tani nuk ka gjilpër mëske nga ta kapëshe, nga ta qepëshe. Dhe me janë shqetsime. Me masat, me funksionimin e gjithë rjetit të institucionave që kërkon shoqëria, dhe me shkollën, dhe me kopshtin, dhe me shëndetsin, dhe me pushtetin lokal, dhe me gjitha. Jo, ajo s'u bë me gradualitet, se nga mënyra si u bë ajo. U lan pra në lirinë e tyre. Tani u flasi kontradikta, midis pamundësisë për të absorbuar ato popull. Ne tash kemi frikë dhe themi do dalim atje, do na qellojnë, do na bëjnë çfarë. Okej, dhe një pyetje tjetër. Po brezi i dytë i emigrantëve, pra fëmijët që kanë lindur jashtë të emigrantëve, në rast se do të kthehesh në Shqipëri, do të sillni një revolucion dhe ta ndryshonin totalisht këtë mentalitet? Mendimi im është jo. Dhe po ju them vetëm një shembull. Ja, po ju them. Të gocave. Po sjell një shembull të një studenti, jo të një studenti, kolegu, që ka ardhur nga jashtë. Dhe më thot, a ka mundësi, thot, profesore, të më ndihmosh të dal nga ky llum? Ç'llum? Ti ke mbaruar jashtë, ke ardhur këtu, ke zënë një vend? Jo, thot, mua më ka mbërthyer për këmbësh dhe për koke fakti të dal të pi kafe, të ri rehat, të mos bëj asnjë lëvizje, të tjerët e fitojmë pa merit, që më duhet, unë s'harri dot, këtu bëhet gjithë shka e zym, gjithë shka e rët, unë kam rënë në këtë loj bataku ku ju keni kohë që jeni këtu dhe nuk e kuptoni. Unë duhet dal nga kjo, e kuptoj që nuk është mirë, por unë nuk disit lëviz, unë jam bërë si ju. Nuk funksionon me këta. Pra këtu shpresa është vartë të dyja. Nuk funksionon me këta, sepse funksionon me çarje të këti sistemi që kemi ngritur nga brënda. Për mua, kjo është zgjidhja. Ka dhe një problem, Zamira, në një farë mënyrë, të breziri ka filluar, ata kanë të drejtë që kanë pritë mënit e tyre, dhe është krejtë normale, sepse nuk mundi thua që tashi që ri pritë sa të bëjun, se do presështë edhe dhe ca dhe një 25 tjereve vjetë, dhe pastaj do fillojmë të ndryshojmë. Në fakt, ky raporti midis dëshirave që kanë të rinjtë e sotëshëm, pritë mënive që ata kanë dhe realiteti që ndeshin të këne, kryon pikrisht ato deziluzionet, dhe janë deziluzione shumë të hidhura që ata pastaj thonë që kjo gjë nuk ndryshon dhe në një farë mënyre. Po ka dhe një problem tjetër në shoqërinë tonë. Ka filluar të kultivohet edhe një ndjenjë ankimimi nga njerë kotë më kotë. Dhe më dhenë,
ankohet dhe për Taci dhe Puntori dhe i suksesmi dhe Dembeli dhe kemi krijuar një aliazh social në shoqërinë tonë që s'po e marrin vesh çka kërkon dhe duket sikur kur i dëgjon të gjithë që ankohen, të gjithë u jep të drejtë. Në të vërtetë ka prej tyre që janë abuzant, që ta zëmërin të rritën në kafene dhe janë në pritje të godos, domethënë çfarë po bën shteti? Një gjë duhet që ta sqaroj. Kjo shoqëri me këto që po i ndodhin do ta rrudhë dimensionin social, humanizmin dhe solidaritetin. Është e pamundur që t'i ketë këto gjëra. Në një shoqëri liberale individualiste kjo nuk ndodh. Atëherë do të thotë dy janë gjërat. E para, të forcohet dimensioni social i shtetit, edhe ky është një diskutim që pa le që do mbaj, dhe e dyta, aftësitë e individit për t'i dalë zot jetës së tij. Po kjo është kryesorja. Gzim, kjo më fal, se e ndërpreva. Kjo është kryesorja, gzim. Pse? Sepse rilindja erdhi si forcë e majtë. Me idenë e forcimit të dimensionit social të gjithë shkaje, dhe kalojnë në politika të rësisht të djatha me idenë e forcimit të shtetit, duke shkaktuar një zhgënjim masiv që tash njerëzit thonë u bë hataja nuk. Gjithmonë në këtë vend ndodhe kundërta sa që duhet. Faleminderit zoti Mile, faleminderit zonja Çao, faleminderit zoti Tushi. Të nderuar dhe shikues, kemi mbritur në fund, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë minuta kofshim në tjera transmetime. Natën e mirë.